Për rreth 2 dekada, Brazili ka qenë një nga furnizuesit kryesor të mishit për tregun shqiptar, duke furnizuar jo vetëm konsumatorët, por edhe industrinë vendase të përpunimit të mishit. Por tani, një vendim i lidhur me rregullat evropiane për produktet me origjinë shtazore ka ngritur pikpyetje për të ardhmen e këtij tregtimi. Në qendër të debatit janë kontrollet mbi përdorimin e medikamenteve veterinare dhe substancave që ndikojnë në rritjen e masës muskulare të kafshës. Nëse furnizimi nga Brazili do të ndërpritet, çfarë do të ndodhë me tregun shqiptar? A do të rritet çmimi i mishit? Kush do ta zëvendësoj Brazilin si furnizues dhe mbi të gjitha, a do të ndryshojë kjo edhe atë që përfundon në pjatën e konsumatorit shqiptar? I diskutojmë të gjitha këto savijon me Esmeralda Ballesha, ekspert e ushqimit, që e kemi në këtë momente online. Faleminderit Esmeralda që gjetët kohë për ne. Faleminderit edhe për ftesën. A duhet të shqetësohet konsumatori shqiptar për mishin që importohet pikërisht nga Brazili pas këtij vendimi? Unë mendoj që konsumatori nuk duhet të shqetësohet. Po të them, unë faktikisht para 15 vjetësh kam qenë në krye të shoqatës së industrisë ushqimore, atëherë ka qenë përpara të qenë shoqata e mishit dhe kemi pasur një situatë tuajse të ngjashme. Në 2011, në 2012 ka pasur urdhra të përngjashëm dhe atëherë ka qenë një bllokim i njëanshëm i mishit nga Brazili, edhe atëherë për shkak se direktivat europiane morën një vendim të tillë. Por atëherë sigurisht ishte edhe pak për arsye proteksioniste nga ana e Bashkimit Evropian, sepse duhet të shikojmë nga njëra anë sigurisht që është siguria ushqimore, që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme dhe kur vjen puna e Bashkimit Evropian, është një nga, le të themi, kontinentet të cilët kanë standarde më të larta të sigurisë ushqimore, por nga ana tjetër, kur flasim për këtë lloj tregtish, nuk është vetëm siguria ushqimore, por ndonjëherë janë edhe masat proteksioniste që shtetet të caktuara bëjnë, por sigurisht që EFSA po merr, le të themi, masat e duhura për të verifikuar nëse medikamentet të cilat Brazili aktualisht po përdor janë ose jo të sigurta dhe për shtetësitë europiane. Ndërkohë që kur vjen puna tek ne, sigurisht nëse deri më tani është importuar, sigurisht produktet janë të sigurta, pasi nëse jo, Bashkimi Evropian do të kishte ngritur alarmin. Pra nuk është ngritur alarmin që ka pasur problematika në persona, por ka një dyshim të caktuar për medikamente të caktuara, të cilët në asa gjatë mund të sjellin probleme tek njeriu. Dhe ne duhet të shqetësohemi jashtëzakonisht shumë, jo kur vjen puna tek siguria, por tek xhepi jon, sepse për te 1 milion situata të tjera që ne po na e rëndojnë xhepin, mishi është një tjetër që mundet na e rëndojë të shpejti, sepse si që përmendët dhe ju, mishi nga Brazili është, le të themi, në përqindje nga më të lartët që neve importojmë, veçanërisht kur vjen puna tek mishi përpunuar, që të thotë tek sallameria. Ndërkohë, nëse flasim për kafshët e gjalla, ne importojmë kryesisht më shumë nga rajoni, pra nga Rumania, nga Bullgaria, nga vendet që janë rreth rajonit. Kur vjen puna tek mishi i pulës, pastaj pulës, që përdoren kryesisht edhe për sallameri, ato vijnë kryesisht nga Brazili dhe pastaj vijnë nga Amerika, nga Greqia, nga vendet e tjera. Kështu që kjo duhet na shqetësojë edhe më shumë kur vjen puna tek pjesa e sa do të rëndohet xhepi jon, sepse tregtarët në fund do e kalojnë kostën te konsumatorët, do të jemi ne ata që do të paguajnë. E qartë, por Esmeralda, ne në tregun ton vazhdimisht jemi përballur me të tilla lajme, sikurse ka ndodhur me perimet apo frutat. Kemi pasur rastin e mandarinave, shalqinit, pse jo të specave dhe perimeve të tjera teksa eksportoheshin jashtë dhe nuk respektonin normativën europiane apo përdorimin e disa elementeve kimik në rritjen e tyre. Por kjo është hera e parë që një masë e tillë merret drastikisht ndaj një produkti që ka origjinë pikërisht një shtet dhe jo përbërjen e substancave kimike të saj. Ju thoni që ne nuk duhet të shqetësohemi, por të gjithë ata që deri më sot kanë konsumuar pa teklif mish të ardhur pikërisht nga Brazili, a duhet të bëjnë diçka për tu detoksifikuar apo për të qenë më të qetë në ndërgjegjen e tyre? Po, është shumë pak që ne çfarë mund të bëjmë. Pastaj, nëse do ta bënim ne, do ta bënte çdo shtetasi Bashkimit Evropian, sepse po flasim për një komunitet të gjerë.
nuk importon vetëm Shqipëria nga Brazili, gjithë bota importon nga Brazili. Kur flasim për disa produkte specifike, sikurse tani është tensioni i madh për çfarë do ndodhi me kafen që importohet kryesisht nga Kolumbia për shkak një problemi që ishte tani tek pjesa e tërmetit, ka produkte specifike, për shembull thjesht mishi, i cili kryesisht prodhohet në Brazil, në Argjentinë, pra në vende ku kullotat janë shumë të mëdha dhe mundësia për të prodhuar ato me kosto shumë të ulët është më e madhe. Dhe kjo është arsye se ndonjëherë këto janë, le të themi, dhe luftra proteksioniste, sepse vetë Europa ka stabilimentet e veta në Hollandë, në Belgjikë, të cilët ne prodhojmë, pra Europa vetë prodhon mish. Dhe aktualisht nuk është ngritur një problematike caktuar që thuhet që këto lote ose këto pika importi kanë pasur problematikën të caktuar dhe për shembull ka pasur helmime ose ka pasur probleme specifike në persona të caktuar dhe do bëj tërheqje, sepse nëse do ishte kjo situatë, atëherë do bëj tërheqje automatike atyre produkteve të cilat kanë pasur probleme. Por në këtë rast EFSA, që është instituti që merret me sigurinë ushqimore në Bashkimin Evropian, ka ngritur dyshimin që medikamentet e përdorura, dhe prandaj po të them, më duket si një deja vu, sepse është pikërisht situata që ndodhi para 15 vjetësh sërish në Bashkimin Evropian, por dhe atëherë u bllokua për disa vite, po flasim vetëm për disa vite, nuk ose bllokohet në mënyrë të përhershme. Por për disa vite atëherë u bllokua mishi nga Brazili, pikërisht sepse tani nuk më kujtohet pikërisht se cili ishte preparati që përdorte Brazili tek mishi vet, dhe për arsye kontrolli edhe atëherë EFSA vendosi që të bllokonte mishin nga Brazili dhe të bënte një kontroll se si këto medikamente mund të ndikonin në mënyrë afatgjatë tek trupi njeriu. Dhe për sa kohë ishte, le të themi, në vlerësim, produktet e caktuar ishin të bllokuara. Dhe në këtë rast, po flasim vetëm për disa produkte, pra nuk është gjithë mishi, janë vetëm shpendët, pra dhe mishi i gjedhit. Pra mishi i gjedhit nuk është i bllokuar. Por ajo sjell impakt shumë të madh, veçanërisht për shtete si puna jon, që ne kryesisht importojmë mishin, aq më tepër jo vetëm sepse ne jemi konsumues të mëdhenj të mishit, por sepse ne kemi edhe një problem tjetër, lektoria në vendin tonë në vitet e fundit është ka rënë me 50%, pra ka rënë gjysmë për gjysmë. Dhe sigurisht pavarësisht se ne kur vemi te kasapi pyesim a është mish shqiptar, madje po dëgjoja diskutimin e disa lektorëve para disa ditësh që thoshin që si gënjejnë që është një shqiptar, sepse dhe mishi i freskët, pra ai që theret tek ne, shpeshherë është importuar nga rajoni, mund të kullohet atë 1 ose 2 muaj këtu dhe shitet si shqiptar, por nuk është se e ka origjinën nga Shqipëria. Pra ne kemi një problem shumë të madh ku vjen puna tek mishi. Por kjo nuk do të thotë që konsumatori do të shqetësohet, sepse siç e tham, edhe nëse do të shqetësohet e ka të pamundur të bëjë diçka për momentin, por realisht nuk është se ka raste alerti nga Bashkimi Evropian që ka pasur raste specifike të lidhura drejt për drejt nga mishi nga Brazili. Thjesht për shkak se dyshohet që këto medikamente në afatgjatë mund të kenë probleme, aktualisht në momentin që janë akoma në studim, bllokohet dhe mendohet që ndoshta në të ardhmen, mendoj që punë një ose maksimum 2 vite do të lirohet. Dhe unë personalisht, sigurisht unë asnjëherë bashkëpunoj me EFSA dhe me institucionet europiane, unë punoj në disa institucione europiane që janë me inovacionin dhe me ushqimin, nuk e vë në diskutim që mund të ketë një dyshim të arsyeshëm, por që nuk duhet që të ketë alarm te pjesa e konsumatorit. Më shumë në shikoj te pjesa që tregtarët do të shikojnë që do të zvendësojnë tregjet, sepse ka një problematikë. Por shumë që unë bëj referencën me, siç e thash, 15 vjet përpara, problemi që ishte atëherë nuk ishte vetëm importi nga Brazili. Por atëherë doli që një preparat i cili bllokohej nga Bashkimi Evropian e përdorte edhe Amerika. Dhe ne në mënyrë të natyrshme nuk bllokuam vetëm nga Brazili, por bllokuam data nga Amerika. Që nëse mund të bëjmë një vlerësim për shembull me importet që ne kemi pasur në 2024, nëse 28 miliard dollar vlerë mishi është importuar nga Brazili, 10 miliard dollar vlerë mishi është importuar nga Amerika. Kështu që duhet parë nëse ky lloj preparati mund të përdoret për shembull edhe në Amerikë, dhe shpeshherë disa lloje medikamente shpërdoren jo vetëm në Brazil, por edhe në Amerikë, ku vjen puna për rritjen e kafshëve. Kështu që pastaj kjo është një problem tjetër, sepse sigurisht që ne jemi drejt rrugës së Bashkimit Evropian dhe shpeshherë bëjnë vlerësime dhe marrin masa ku vjen puna njësoj si Bashkimi Evropian. Por nga ana tjetër Bashkimi Evropian ka pjesa proteksioniste që ne nuk na afektojnë totalisht, por nuk i arrim do t'i marrim.
Kështu që do të shikojmë se si do të jetë në vazhdim të jetë. Po të shikoni, urdhër, nuk ose ka një urdhër që ne ta lexojmë. Ka një vendim i cili është dërguar akut, është dërguar dhe disa prej importuesve kryesor të mishit, të cilët duhet të përgatiten se nga data 3 shtator do të bllokohet, pra nuk do të lejohet importi nga Brazili. Por akoma nuk kemi të shkruar se si e kemi interpretuar ne legjislacionin evropian, i cili e ndalon mishin nga Brazili. E qartë, por deri më sot ne jemi hasur përpara shumë lajmeve bombastik ku sasitë të caktuara të mishit janë bllokuar në depot e magazinimit. Deri më 3 shtator që thoni ju që pritet të hyjë në veprim ky vendim i qeverisë, me siguri që importuesit e mishit nga Brazili do i marrin masat që ta bëjnë atë në sasi të mëdha. Dhe kjo mund të shkojë në konsum përtej afatit të skadencës së mishit, por unë nuk dua të ndalem vetëm te kjo. Ndalem edhe tek diçka tjetër. Ne në Shqipëri a kemi kushtet, aparaturat, laboratorët, njerëzit e mësuar me këtë ide edhe me cilësinë e veprimit që të dallojnë nëse një mish importohet në tetor apo tetorin e vitit të ardhshëm nuk e ka prejardhjen nga Brazili? Faktikisht një nga pikat tona më të dobta është pjesa laboratorike. Domethënë, më kujtohet që edhe para disa vitesh kur kam qenë tek projekti i sigurisë ushqimore me akullin e Irlandës, një nga hallka më të dobta që ne kemi është pikërisht pjesa e laboratorëve, e kontrolleve në pikat doganore. Dhe pastaj është një problem dhe prandaj edhe vetë konsumatori shpeshherë është i friksuar kur vjen puna, veçanërisht te inspektimet që ndodh tek mishi dhe gjithmonë pastaj në çfarë do lloj lajmi që jepet, ka një lloj buje dhe një lloj frike dhe vetëm mas që konsumatori mund të marrë është bojkoti. Pra të mos blej, të paktën përkohësisht, sepse një problem tjetër për shembull që është ai etiketës. Kur ne blejmë një sallam për shembull dhe lexojmë etiketën, aty duhet të jenë të përshkruar një sallam, nuk është e përbërë vetëm nga një mish. Pra mund të ketë brenda vet misha nga origjina të ndryshme. Dhe më kujtohet që para shumë vitesh është diskutuar pjesa e etiketimit që aty të shkruaj me përqindje, për shembull, që një sallam ka sa pas pule, që janë mbetjet e pulës, pra nuk do të vi në për detaje tani, sepse do i bëja konsumatorët mos të konsumoni fare në produkte mishi, edhe pse mira është mos të konsumojnë sa më pak. Por të ishin në përqindje, por aty mund të ketë mish nga Brazili, mund të ketë nga Amerika, mund të ketë nga Greqia, mund të ketë nga Italia me përqindje të ndryshme. Dhe më kujtohet atëherë një nga problematika që kanë ngritën operatorët e biznesit ishte për faktin se nuk do donin që t'i fusin në përqindje sepse ata u zbuloi sekreti për shembull i mënyrës se si ata bënin sallamin. Ndërkohë që aty nuk ka lidhje, domethënë sepse ajo është ti si konsumator duhet të jesh i sigurt se si duhet gjurmuar. Pra atë çfarë përmendët ju, si do i gjurmojmë neve që ky produkti, i cili është importuar tani për shembull, nuk ka probleme, sepse nëse ky si medikament është përdorur, i di që përdoret dhe aktualisht. Atëherë pse nëse këto medikamente janë të rrezikshme, pse nuk bëhet në mënyrë automatike dhe në Bashkimin Evropian, pra direkt, pra, dhe të tërhiqen nga tregu, pavarësisht sa kushton, pra sa do t'i kushtojë ekonomisë europiane, pra jo vetëm asaj shqiptare, tërheqja e gjithë mishit nga Brazili, nëse do të ishte, le të themi, një element alarmant që do të kishte për sigurinë ushqimore, atëherë do të merreshin masa drastike. Pra, personalisht mendoj që është një problem pak më i madh se atë siguria ushqimore, por ju keni shumë të drejtë. Tani, kur vjen puna tek vlerësimi i riskut, si bëhet vlerësimi i riskut në Shqipëri dhe si merren masat për matjen laboratorike, sigurisht që në produktet që janë në origjinë shtatëzore janë ato që gjithmonë vlerësohen më shumë dhe kanë më shumë inspektime. Por duhet të kuptojmë që ne kemi vetëm një laborator kombëtar, që është TISUVI, dhe ato laboratorët e AKU-s, shumica e tyre nuk janë funksionale dhe nuk i kanë kapacitetet për të bërë analiza. Pra kryesisht të gjitha analizat që ne i bëjmë tek TISUVI. TISUVI ka mungesat e veta, edhe pse është një nga institucionet që unë respektoj më shumë, sepse atje vërtet i kemi shkencëtarët e vërtet. Por në momentin që nuk ka kite, në momentin që ata mund të mos kenë mundësinë për të bërë gjithë analizat, e kanë të pamundur për shkak që ta analizojnë çdo mall që merret. Pastaj vetëm mundësi është që në mënyrë periodike të merren mallat përfundimtar, që do thotë që nëse është e pamundur që të marrësh produktin nga importi, atëherë dhe nëse është frika që për shembull tani do të importohet në sasi shumë e madhe, por pikërisht për të balancuar të pjesën se si do të gjenden tregjet në të ardhmen, atëherë në momentin që pastaj më pas do të dalin në produktet e mishit, që të thotë pjesën e sallamerisë,
aty mund të merren në bazë risku, në stabilimente të ndryshme ose në pikat ku ne kemi punimin e mishit, dhe të merren në mënyrë, le të themi random, produkte dhe të bëhet analiza dhe pastaj aty të shikohet. Por sigurisht që edhe operatorët e biznesit të jenë shumë transparent që në etiketat e produkteve të tyre të kenë të përcaktuara të gjitha origjinat e mishit që ka brenda në sallamëri ose në produktet e tjera të mishit. E qartë. Për sa i takon nevojës që ka tregu shqiptar për këtë mish që importojnë nga Brazili, nuk vihet më në diskutim duke marrë në konsiderat që mishat e përpunuar, ato që gjejmë në supermarkete, në shumicën dërmuese, por mbi të gjitha fast foodet e gjithçka që e përdorin atë duket që kanë qenë të lidhurat skajshmërisht me këtë produkt që kishte si vend origjinë Brazili. Nëse nga 3 shtatori e marrim të mirëqen që çdo gjë do funksionojë sipas direktivave, kush mund ta zëvendësoj këtë furnizues dhe çfarë efekti do të ketë tek çmimet, sikurse e cekëm pak në fillim, por për ta theksuar më tepër. Po, varet se si, pra, nëse dy produktet kryesore që të prek janë mishi i gjerrit edhe pula, dhe në produktet e pulës, të cilat siç thash kanë një peshë të caktuar që vjen puna tek në produktet e mishit, mendoj që ashtu sikurse janë edhe në pjesën e rankimit, do të thotë që ne kemi Brazilin, pastaj kemi me 10 miliardë dollar SBA-n, pastaj kemi Greqinë, pastaj po aq kemi Italinë, Paraguajin. Mendoj që ndoshta një volum të caktuar do të ketë SBA-ja, do të thotë ata janë prodhues masiv të mishit, por ashtu siç e përmenda pak më sipër, dy të parë çfarë unë përmenda. Fakti që edhe para 15 vjetësh SBA-ja përdorte të njëjtin produkt i cili përdorte dhe Brazili. Dhe ne më kujtohet atëherë pikërisht sepse në momentin që morëm nismën për ta bllokuar mishin nga Brazili, sepse në momentin që ti jep vendimin për ta bllokuar, duke dhënë specifikisht emrin e medikamentit të cilin Brazili përdor, nëse këtë produkt e përdor dhe SBA-ja, në mënyrë automatike ne do të bllokojmë produktet e importit nga SBA-ja nëse përdoret ky si medikament. Sepse në të vërtetë bllokohet medikamenti, do të thotë, domethënë që përdoret. Dhe më kujtohet që atëherë arsyeja që neve e anulluam ligjin, pra e anulluam bllokimin e mishit të Brazilit, ishte pikërisht sepse ne si shoqat atëherë bashkë me dhomën amerikane të tregtisë dhe me ambasadën amerikane, ngritëm problemin që ne nuk shikojmë asnjë lloj arsyetimi që Shqipëria në këtë moment, pra 15 ditë përpara, jemi në këtë stad të avancuar të legjislacionit në Bashkimin Evropian, sepse kosto që neve do të kishim ishte shumë e madhe, dhe për sa kohë nuk ka një shkak shumë madhor, pra janë gjetur problematika në lidhje me këtë problem, atëherë nuk ka pse të bllokohet, dhe atëherë me sa më kuptohet u lirua. Pra ne nuk e çuam deri në fund bllokimin e Brazilit dhe nga Amerika bllokuan për një farë kohe. Kjo të thotë që unë mendoj që nga Brazili, mendoj që ndoshta një pjesë do të amortizohet nga Amerika, ndoshta edhe nga shtetet për shumë nga Greqia, nëse importojnë pjesën e pulave ose në produkteve por në qënë se po më kujtojnë pula tani. Me Greqinë kemi pasur probleme në të kaluarën. Pra që të thotë që edhe pse Greqia është një shtet i Bashkimit Evropian, më kujtohet që kemi pasur disa herë raste të importimit të pulave që kanë qenë për skartim. Që të thotë që ata duhet t'i azgjestonin pulat, ndërkohë që ne i kemi importuar ato dhe kemi shitur si pula që mundet të konsumoheshin. Greqia në të vërtetë duhet të paguante lek që t'i azgjestonte këto pule, sepse normalisht nuk ishin më për konsum. Ndërsa ne kemi importuar dhe i kemi shitur ato, pra dhe ky është një problem shqiptar. Sigurisht është një problem europian, sepse ne po importojmë duke pretenduar që ti importon nga një vend i Bashkimit Evropian, duhet të ketë standardet e Bashkimit Evropian. Por dhe kjo është ajo që më frikson, që do thotë që në momentin që merren do bëhen bllokime të tilla, ku vjen puna tek futja e produkteve kontraband, sepse ne akoma nuk e dim për shembull nëse Kosova ose produktet ose vendet tjera të rajonit do e zbatojnë këtë legjislacion. Sepse ne aktualisht në moment që nuk kemi Bashkimin Evropian, nuk kemi të detyruar 100% që të zbatojmë gjithë rregulloret e Bashkimit Evropian. Sigurisht që ne marrim masa për të mbrojtur konsumatorët tanë, por nuk e dim që në qoftë se Kosova ose vendet e tjera të rajonit, pra Maqedonia e Veriut e tjerë, të zbatojnë këtë rregullore. Kjo nuk do të thotë që në qoftë se ne na vijnë produktet nga Kosova dhe aty është origjina e Brazilit mund të futen. Sigurisht që nuk futen, sepse në momentin që ti e ke këta rregullore aktive nuk të futet. Por nëse futet kontraband, ti këtë nuk e kontrollon dot. Pra, është një problem pak më dhe ju e përmendët shumë saktë, faktin e verifikimit që duhet të jetë në terren edhe veçanërisht në
pikat fundore ku shitet produkti, sepse ndoshta kur është puna te sallameria mund të jetë më i thjeshtë për ta konstatuar për shkak të etiketave, por në momentin që ai shitet pra i therrur dhe ti e ka pamundësinë aty të lexosh etiketën, nuk do e blesh. Pastaj, në moment që ti ke një konsumator të varfër, konsumatori që është i varfër, ndoshta edhe me dieni që mundet produkti mos të jetë i mirë, mund të blejë një produkt thjesht sepse është kushton më lirë. Kështu që këto janë disa probleme që duhen parë se si mundet të bëhet diçka për të ndihmuar konsumatorin, sepse është një moment i jashtëzakonisht shumë i vështirë që ne kemi një inflacion të ushqimeve nga të tëra anët. E qartë. Esmeralda Vallesha, faleminderit që ishit me ne sonte për një sqarim kaq shtërues mbi atë që në fund të fundit nuk lëvon për panik, kujdesi duhet vi së pari nga ne, familjet tona, dhe mbikëqyrja e institucioneve duhet të jetë optimale kur çdo gjë funksionon si duhet. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe për ftesën.